Në prag të qeljes së sezonit turistik në Lezhë po organizohen një sër eventesh me qëllim promovimin e turizmit në të gjitha dimensionet. Mbrëmja së premtes ishte një event ndryshe iniciuar nga shef Alfred Marku, e titulluar Lule në Lugë, dhe mblodhi personazhe të shumta të jetës publike, artit e medias. Shef Fredi, teksa promovon librin e tij të parë Lulet e rënjes time, na tregon më tepër rreth këtij eventi dhe domethënies që ka. Duke pasur kemi sjell dhe një si traditë në Lezhë, duke shfryzuar rastin dhe për hapjen e sezonit, ne organizojmë festën e Lulet në këtë rast kemi dhe promovimin e librit, i cili është Rapsodia në Lugë. Ky libër është pak ndryshe se nga gjithë të tjerë, me të drejtën se është nuk është një libër thjesht me receta që mund t'i gjem aty. Ky është një libër që ka 50 receta dhe ka 50 historina, ku secili dhe recetë ka historinë në saj, duke shpjeguar nga ka ardhur inspirimi, ku më kemi gjetë frymëzimin, detajet. Ka edhe receta se ka vetëm histori, nuk ka receptor, se tregon gjithë udhëtimin që bën një pjatë, tek ideja deri tek hedhja në pjatë. I pranishëm kryebashkiaku i Lezhës, pas organizimit të tilla i paraprin aktiviteteve në prag të sezonit turistik. Në shkret e natyrshme që lulet të shkojnë shumë mirë me gastronominë, sepse thonë se dashuria vjen nga stomaku, po shprehet me lule. Dhe ka sens. Unë personalisht jam mirënjohës Fredit, po jo vetëm unë, po të gjithë qytetarët e Lezhës, sepse nëpërmjet Rapsodisë, Lezhë është sot një destinacion jashtëzakonshëm për shumë njerëz në Shqipëri dhe përtej saj. Poet dhe personazhe të tjerë dhanë përshtypjet e tyre mbi eventin Lule në Lugë. Edhe sot jemi me ftesë zotit Alfred Marku, edhe për të promovuar librin e tij, po edhe për të promovuar, domethënë, produktet, sepse Lezhë ngelet një gjerdan ari për sa i përket kulinarisë shqiptare. Janë shumë të rëndësishme se është pjesë e kulturës së Lezhës, pjesë e traditës së Lezhës dhe faktikisht, kulinaria është një nga pasuritë e mëdha Lezhës. Lezhë përmendet për 3-4 gjëra që ka emër në shkallë kombëtare dhe më gjerë, dhe kulinaria po prinë. Bile unë them që kulinaria është tani përpara, pastaj vinë turizmi, letërsia, poezia, arti që i ka dhe Lezhë. Në këtë aktivitet përveç kuzhinës, kishte performancë muzike nga të rinjtë, ekspozitë pikture, sfilate veçantë me veshje pune të ndryshme, sfilat pjatash, ushqimi e tjerë, duke i dhënë kështu ngjyra mbrëmjes. Lule në Lugë, për të disatin vitradhazi, prezantoi kulturën e gjerë të Lezhës në fushën e gastronomisë, me përfshirjen e luleve në gatim duke prezantuar vlerat më të mira të këtij rajoni. Got it?